Jam ti për të heq nami si druvar pyesh, aksion! Që të heqish nami, dhe me thënë, që të këta që kesh arruar pyet, bilet i nja një milion pejme edhe u zgjith. Po fix ka shku menja. Boj qik sikur lodhesh, oh, Gjando, boj qik sikur lodhesh, oh, e ti mandi. Po ku ka mon shumë për të bilet, ku bësve ne parku. Mama qatë qungëni, ma qatë pontar që është për pak. Landi jo, po Landi është djallë Floribe, që është e syri i bandorat është. Po mjullë e kamerë nëse në lodhe. Edhe i lëpat, mjafton. A, ba një milion pejë me mëndë, a? Në gjërë të shi 35 pejë mja mërë, po apash apash me punë, me pipërjekje, do t'i bejmë, dhe me thënë, një milion pejë. Se të shi njeri ju duhet të me pak... Qëto s'ki punë? Me pak përpjekje... Qashtë të thonë kërë? E arrinë qëllimin e vetë, po t'a vej... Si tip qëllimi, do me thënë që... Se nuk pritë... Që të shikë një sekund, shikojnë mirë këtej se... O, së bash, pa e kene të unë tekstin e shumë, fokus e shumë! Shpo më kujtoj tekstin, pra daj. Se nuk më... Stop! 5 minuta pushim!